Pas 7 muajsh seanca, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kaluar për gjykim dosjen e ish kompleksit sportiv Partizani. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe ëndri i tij Jamar Bermaltezi janë zyrtarisht të pandehur bashkë me të akuzuarit e tjerë në lidhje me dosjen, si biznesmeni Fatmir Bektashi, Xhimi Begeja dhe financierja e kompanisë Home Plan Andi Apustina. Gjatë seancës së zhvilluar me dyert të mbyllura, avokati i kryedemokratit Sali Berisha, Genc Gjokutaj, kërkoi pavlefshmërinë të vendimeve që ka dhënë gjyqtarja Irena Gjoka. Sipas mbrojtjes, gjyqtarja ka qenë e dënuar dhe vendimet e saj janë të pavlefshme, por gjykata e rrezoi këtë kërkesë. Në një prononcim për mediat, pas përfundimit të seancës, Gjokutaj e konsideroi këtë vendim si të diktuar nga kryeministri Edi Rama dhe tha se bashkë me Berishën do të gjejë një alternativë tjetër për t'i bërë ballë çështjes që e konsideroi palishmëri. Sot kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka lëshuar sërish akuza të rënda ndaj kryetares së gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Irena Gjoka, pas paraqitjes së tij tek prokurorët e SPAK në kuadër të masës së sigurisë, detyrim paraqitje. Berisha shtoi se ajo duhet të jetë subjekt i ligjit dhe akuzoi se ka mashtruar institucionet shqiptare në disa raste.